Muhabet e vëzhgjeve. Disha. Ku jam? Ja, Jola Dano, që fle, bukuri. Rahat. Apo e shëfti apo s'po e shëf? Sa më bëtë omil ka e këllo? A e shikon? Ja thash në sy. A është për qesh? Ndoshta nuk e dëgjove. A është qëfar pislegu të është? Afrimi ti të matë me këtë. A është pislegu? Shofo Jul dhe i komentova para se ta komentoni ju. Gjithmonë i bën para meje, ti po thjesht pyta, nuk është ashtu. Si gjithmonë ti i bën para meje. Si pa sot e bëra. E tha, si kam zonë bje Zotin, dhe mu, po pas e thonë për këtë natë. Për këtë natë, pas është e një i ta gjithë. Po dishën e më përdojrë Zotin mu, pra ne e bon atë. Të betojmë se ma jam e në benë. Nda që beson të si ma përdojrë mu. Po, po ti u të regove shumë. Që të tash termi një shpifur. E dim pse? Sepse theha më shfrytëzo mendimin, edhe kur unë po ta shpjegoja detajet, që tha Romeo, finalisti parë që doli në klip edhe një detaj këtu, që Eglja i kishtë thënë, o zdoja dilja paranojake, po ti e din që halli ke, kam gjenë vërdet, ekskluzivitetin e lajmeve. Pa një atë halë kam, me ty e kam atë halë. Vdiqa për atë gjohë. Jo, e ke kështu si vetitën dhe në karakteriale. Ore, vdiqa më vdiqa. E ke, pa. Aty e kam gjithë. E ke. Me ty. Ama. Jo, në tërsi, e të delin pa dhe me mu. A, po. Të delin pa me gjithë njëri. E drejt. Pa jo është e vërtet. Shumë. Ashtu si që po shofë tani një gjë që s'më pëlqen. E din që s'më pëlqen? Rita, përdi se shkën të krevati. Të pëlqen, ja pra faktit. Ja thash dhe Gracianës, duket si kur e ke marrë me i natë se u shpallaj finalisti parë. Nuk e qak i shpallaj finalisti, e ka të forma. E ka të forma, do që? Vashdoti. A ti ka arkan në mirë që i ranë dorë? Do që, kam kry punë. Në sume me më fare. Si ke kry punë? Kam kry punë në këtë lojë, e kam kry këtë lojë, e kam fitur. E ke thënë para dy... Po pëse s'po mbyllet pra? Po, më pëlqen besimi që ke në vete, ti e super lojtar. Ti e me datë 25, më duhet me nekë. Ti e super lojtar, por këtë gjë që shofë se... Unë e kam thënë që në fillim që a i luan me emocione dhe emocionet në publik shka këtë një impact të fort. Big Brother të qaj? Qaj impact të orë jo la do që... Publiku i ka qef lidhjet. Shka këtoj një impact të forë. Reale apo jo, s'kam gjithë shumë ditë. Kur ka realitet lidhja, kur ka ndjesi lidhja, kur ka shpër lidhja. S'po i hyk saj, s'po i hyk saj. S'po i hyk saj, po po them, se e kam thënë, e kam citu shumë bukur, a i luan me emocionet. Po të rëgoj që këto emocione, reale apo jo, i zetë ditë kanë ngellë. E shofin jashtë ata me njëri tjetërin. Se unë doli dhe sot në klip që thash, si qift për ta, e kuptoj një femër kur është të dashuruar, kam rezervat e mija. Dhe kuptohet që për qa e kam. Që ua kam thënë dhe në sy, jam koherente me ta, ua kam thënë të guzhina. Por, po them, ajo që vjen sot si pasoj e para, se i gla bëri një zgjedhje që të kryon të dhe faktorizim, sa i mund kishë që ajo, në që se zdo kishë që Romeon, do kishë që Bacin me Julin, dhe ajo prapë se këtë do shpëton të edukalion të në finale i pari, por ajo do ngjilte prapë në televotim. Do e kishte njësoj ajo pasojën, por ajo e ka bë për faktorizim impakti që që kjo godet qiftin që i ka pasafër, e kupta? O zemra, e ajo bëje si fillim me shpëtu njërin për 20 vetë, ka që tjeshtë. Si që do kështë e bëjë gjdo kush këtu. Do kështë e bëjë dhe unisë, do kështë e qitë dhe dëgjova. Edhe do kështë e ishte marë si kështë. As do kështë e që Heidin me Eglën? Për shembull? Po ishte nominim? Po. Për shembull, po ai ishte për finalen. E ka ditë ajo. Ajo nuk ishte që u kthy bumerang mbrapsht. Ajo thjesht e ka ditë. E di që e ka ditë dhe e ka luajt dhe pak kastile me faktorizu. Po pse ajo kastile janë në zemër, gjitha kastile janë. Sepse sido që ta lush, me çu ditë në finale janë njerëz të tuaj dhe duket sikur do bëj kastile të tjera. Nuk ka logjik fare që ti. Është shkon rrjedhor. Thjesht ka dot me i ka rujt, me i ka respektu, i ka çu, kaq. Edhe kaq, dhe këtu është heq sikur i ka çu në. Po mund të kishte çu dhe Heidin, me qenë se Romeo se konsideron dhe ty. Po nga që se konsideron, nuk shkon dot. Me ka çuaj. Në lojën këtu ka dështu, se këtu i bjetu bënte nami me atë që diskutojmë ne. Tu s'është bërë nami. Në marrëdhënie me këto që diskutojmë. Po, do të thënë, hejt, Egla, Romeo, nuk është bënami 4 ditë, si që pritej. Po, po. Kuptohet, ka dështu që e. Nuk është bënami 4 ditë, po këta për këtë gjarë, ja faturizu shumë. Sepse a e njëroj për cipë të zi. Një gërë para, po në fund kanë gjithë tyre në vështë që janë. Pra, këta kanë... Nëse, qdo favore, ka dhe një disa... Bravo, këta kanë kohë që e bëjnë këtë lojë me njëri tjetër,
bje i shaj i shplaj njën i tjetërin ty kjo më rumen. Ajo rrinë me qe. Kjo a lërë aty në, dhe kanë rrujt njën i tjetërin, tre veta e më bërë. Prap kjo ragi edhe i karan në dorë, fati me mujt me rrujt njën i tjetërin, i karan dorë, karan dorë kësaj. Kaq, thjesht, kush do, mund t'ishtë dhe në saj dhe mund t'a bëndë. Së shtërsh në një gjikë shumë. Prap kjo reagimi duket sikur është i natë. Ndërkohë që ati i vjen karma e mirë e lojës së tij. Po çfarë është i natë? Unë po i bëj emocione si çfarë? Po çfarë është i natë? Çfarë natë kam unë? Më shkon finali. Unë që njoh pak jo. Po çfarë? Si ishem televotim. Po çfarë? Po unë që njoh pak mu duke pak i tensionuar, si me nerv tu i fol atit. Jo, unë jam i lumtur që më ka dalë lafi kaq. Dhe jam i tensionuar për gjithë akuzat që kam marrë. Për te po. Më gjithë atë.